Gjatë vitit 2014, Kosova zhvilloi miqësoret e para ndërkombëtare zyrtare. Keni përcjell ndonjërin nga miqësoret e Kosovës? Për ndeshje me Omanin. Un jam i një dëshire tjetër, domethënë, un jam i dëshirës që ne jemi një kom, ne kemi një kombëtare dhe kjo është Shqipëria. E respektoj faktin që në këtë moment duhet tjetë edhe kombëtare e Kosovës, po e kam shumë të vështirë ta shikoj një kombë shqiptare ose një kombëtare shqiptare me një fanel, me një gjurë që ne nuk e kam vështirë ta akceptoj këtë gjë dhe më bën pak përshtypje në këto momente. Natyrisht, futbolli kosovar është futboll që me shumë tradita dhe fakti që gjeneratat e reja të futbollit kosovar janë shumë me shumë të ardhme të sigurt është gjë pozitive për gjithë neve, por dëshira ime është që edhe ngelet një dhe do të ngelet gjithmonë që neve kemi një kom dhe një kombëtare dhe këtë gjë domethënë e theksoj gjithmonë.